Folja jon e radhës në playlistin e sporteve është folja Stërvitem, që do të thotë to train. Do ta zgjedhojmë në kohën e tashme dhe të ardhmen dhe do t'japim disa shembuj. Në kohën e tashme, in the present tense, I train. Unë stërvitem, I train. Ti stërvitesh, you train. Ai or ajo stërvitet, he or she trains. Ne stërvitemi, we train. Ju stërviteni, you train. Ata or ato stërviten, they train. For example, unë stërvitem çdo ditë. I train every day. Unë stërvitem çdo ditë. Ne stërvitemi në palestër. We train at the gym. Ne stërvitemi në palestër. Ai stërvitet për kampionatin. He trains for the championship. Ai stërvitet për kampionatin. Në kohën e ardhme, in the future tense, I will train. Unë do të stërvitem. I will train. Ti do të stërvitesh. You will train. Ai or ajo do të stërvitet. He or she will train. Ne do të stërvitemi. We will train. Ju do të stërviteni. You will train. Ata or ato do të stërviten. They will train. For example, do të stërviteni më shumë këtë muaj. You will train more this month. Do të stërviteni më shumë këtë muaj. Ne do të stërvitemi së bashku. We will train together. Ne do të stërvitemi së bashku. Ti do të stërvitesh gjithë ditën. You will train all day. Ti do të stërvitesh gjithë ditën. A practice paragraph as always. Unë stërvitem rregullisht për të përmirësuar formën time, ndërsa ti stërvitesh për ndeshjen e ardhshme. I train regularly to improve my fitness, while you train for the upcoming match. Ne stërvitemi çdo javë dhe përpiqemi të bëhemi më të fortë. We train every week and try to become stronger. Nesër do të stërvitem më intensivisht dhe ti do të stërvitesh me ekipin. Tomorrow I will train more intensely and you will train with the team. Së bashku do të stërvitemi për sukses. Together we will train for success. One more time, only in Albanian. Unë stërvitem rregullisht për të përmirësuar formën time, ndërsa ti stërvitesh për ndeshjen e ardhshme. Ne stërvitemi çdo javë dhe përpiqemi të bëhemi më të fortë. Nesër do të stërvitem më intensivisht dhe ti do të stërvitesh me ekipin. Së bashku do të stërvitemi për sukses. Some new words from the examples. Stërvitem, I train. Stërvitem. Çdo ditë, every day. Çdo ditë. Palestër, gym. Palestër. Kampionat, championship. Kampionat. Këtë muaj, this month. Këtë muaj. Së bashku, together. Së bashku. Gjithë ditën, all day. Gjithë ditën. Rregullisht, regularly. Rregullisht. Përpiqemi, we try. Përpiqemi. And that's all about the verb stërvitem in the present and future tense. See you very soon in our next verb video in this playlist.